Acaba projektin finansiring jo lakota Britaniaki ambasada e Selja ani Prishtina, taj implementing jo lakota na guvernjuni organizacija Durmish Aslano, taj radio Romano Avas. Lajo dive kaun et respekt nu shunam net mesina no talasi radio Romano Avazos ke shul efta tavtrin megahertzia. A vdive shërdate implementina o nevo projekti ku a stopi ko dendo këtar British Council të haja kargjola involvimi i komiteteve Roma Shkali dhe Egyptian në politikat lokale të komunës së Prizrenit, involvi pe e romane Egyptasune a Shkaliune komitetesko a në politike e Prizrenska komuna kjani romani qip. Mot hajnë nga e topi ko dendo këtar British Council, a dive stoj e këtë emisija këtë emisafiri a në studio si jamen o profesor doktor Myta Heraskuka ku a stof shëruna e Prizrenska komunako. Kryetar, mirë se keni ardhë, edhe më falenderoj që keni pranuar ftesën që të vini në emision në Radio Romano Avazo. Më falenderoj për mundësinë. Domthonë, më fol edhe me bashkëpisedu me juve, po edhe me informoj qytetar për zhvillime të ndryshme. Kryetar, si qëndron lufta me pandeminë COVID-19 në komunën e Prizrenit, është një pyetje primare, prioritet i secilit emision, po besoj që është, pasi që jemi në një periudhë të vështirë akoma. Po, përgjithsi ne kemi qenë mirë si komunë, ndër komunat më të mëdha, domethënë që janë regjionale, jemi komuna e vetme që nuk është në zonën e kuqe, themi, gjithmonë kemi qenë ose në zonën e Verdh ose Gjelbërt, tash jemi në zonën e Verdh, po në përgjithsi nuk është gjendja e mirë, po si thash, duke shikuar për numër të banorëve, jemi në një pozitë më të favorshme se komunat e tjera. Po, cilat janë aktivitetet që i realizon komuna që të parandaloj paka shumë edhe për hapjen e virusit apo edhe disa testet që jeni duke i bërë kohët e fundit më shumë në qytet apo në ÇKMF të komunës së Prizrenit? Po, unë mendoj që tash me zhvillimet të reja teknologjike ku faktikisht po kemi testet rapide që janë 99% të sigurta, për 15 minuta merren rezultatet e testit, është shumë e rëndësishme me bësh më shumë teste, me identifikuar njerëzit të cilët janë të infektuar, edhe me kërkuar nga ata izolimin, me dhënë vendimet për izolim, edhe pastaj me i monitoruar ata mos me dalë. Mbyllja totale është më problematike, edhe duhet me kërkuar prapë edhe respektimin e masave nga ana e qytetarëve, domethënë ata që kanë simptome, po edhe në përgjithësi të gjithë me majtë maska sa më shumë, me majtë distancë dhe higjienën. Në atë aspekt, ne që nga viti i kaluar, së pari kemi fillu me teste serologjike që bëhen me gjak, pasaj kemi fillu me teste të shpejta rapide, dhe së fundi me posullëzimit të mjekut, ne kemi fillu edhe teste në qendër qytetit, dy ditë kemi majtë, po do të bëjmë këto edhe në të armen, me kontrolu edhe për qytetarë të sejtë nuk kanë ullëzim të mjekut. Po në përgjësi, si komunë, jena ndër komunat që bëhen mësë shumë të teste rapide, PCR, edhe momentarisht jemi duke bën në 10 qendra të mjekësisë familjare. Nga qendra e mjekësisë familjare kryesore, deri tek Zhuri, Gjonaj, Reçan, në Kuril, në Bajramcur, e kështu me radhë, që qytetarët, kushdo që ka simptome, me njerë me shkun, me bot testin, edhe me verifikua e kanë koronën, apo nëj smunjet të tërsh. E përmendet më herët që edhe në qytet, më thonë edhe pavarësisht se nuk i kanë simptomet, keni bërë testet tek qytetarët e komunës së Prizrenit, a ka dalë dikush që ka qenë pozitiv edhe si ka qenë reagimi? Po përgjithsi pikërisht për me kuptu edhe në popullatën e gjanë sa është përqindja atyne që kanë virusin. Ne kemi bënë në sheshin Shatërvan, 2 ditë me radhë, javën e kaluar, ku janë testuar 800 qytetarë, prej 800-ve dikurat 35 apo 34 kanë dalë pozitiv, që do të thotë është dikurat 5%, ndoshta më pak se 5%, po në total, në qëto 2 ditë, ne kemi bëllë teste në përqendrat të mjekësisë familjare. Për qendrat të mjekësisë familjare bëhen me ullëzim të mjekut, ata kanë ndaj simptomë, ose temperaturë, ose lindje fyti, e kështu më radhë. Edhe në total, me 1200 teste, kanë dalë 76 personat se kanë dalë pozitiv, që dhe tëtë prej 1200 dhe dikurat 6% në populat, që nuk është edhe një shifër shumë e lartë në krasim me gjenjen që është momentarisht në gjithë, edhe në Kosovë, po edhe në vende tjera të botës. Vitin e kaluar, pasi që ke edhe flukse dhe, du më thonë, vrulli i pandemis ka qenë më i madhë,
ka pas edhe fushata më shumë, do të thonë për parandalimin, me reklamat ndryshme, me seancat e ndryshme të mjekëve ose të specialistëve për të parandaluar sëmundjen, po pak a shumë kohët e fundit, do të thonë fushatat janë zvogëluar apo akoma nuk po ndiejm që virusi është në mesin tonë. Jo, faktikisht ndoshta njerëzit u mësuan, po është fakt që çdo ditë po kemi raste të vdekjeve. Para disa ditëve unë po ta lexoj 14 raste të vdekjeve, që për Kosovë shumë shifër e lartë. Par dje ka qenë 8 persona që kanë humbë jetën, dhe më dhe në gjdo dit po hupin jetën shumë qytetarë të Kosovës. Edhe nëse shikojmë edhe shifra totale, në vitin e kalum, në gjithë Kosova ka pas dy fish më shumë vdekje se sa një vit më përpara, që do të thotë që kjo është edhe për shkak të koronës. Edhe gjendja në spitale është shumë e keqe, prandaj edhe duhet me pas kujdes, kur po them që në për qendrat e infektive, pulmonologjike e kështu, më përpara ka qenë 10 shtretër, 15 shtretër. Tash janë me 100, mbi 100 pacientë, si për shembull në spitalin regjional të Prizrenit, edhe është problem me lënë shërbime nga ana e spitalit. Edhe kjo është problemi. Kryetar, cilët janë projektet e fundit që janë realizuar në komunën e Prizrenit, pasi jemi dëshmitar që qoftë në javën e fundit apo edhe para disa javëve janë realizuar disa projekte. Tash e kalojmë këtë temën e pandemisë, hymë në shërbimet të reja që i ka ofruar komuna e Prizrenit përmes edhe drejtorive të saj. Po. Si vjet faktikisht ne kemi fillu me disa projekte të reja, faktikisht ose projekte të cilat kemi fillu vitin e kaluar, po të cilat po realizohen edhe si vjet, është momentalisht për shembull dje kemi bërë shpërndarjen e ose një pjesë të shkollave kanë marrë dollapet e reja për fëmijët në klasat 1 deri në 5, ku ata fëmijët që kanë probleme me bardhë, një pjesë të librave mund me lënë shkollë, edhe që mos me pas çantat e rënda, edhe probleme me kurriz. Në anën tjetër, shpresoj, nuk e di çu do të vendos ministria për javën e ardhshme, do të ketë mësim, mendoj që ndërmjet kanë me vlerësuar edhe një situatë. Po, patëm me vendos sot, po ende unë nuk e pash në lajme. Po ne kemi bërë gati shujtat të cilët i kemi premtu gjatë fushatës. Ka qenë një proces shumë i rëndë në aspektin e procedurave. Po nga java ashme nëse vazhdojnë në shkolla dhe nëse do të kemi këto procesin normal, do të fillojmë shujta në përshkolla për nëzënsit prap 1-5 njëherë. Pasaj do të shikojmë nëse mundet kjo më zgjendë edhe për fëmijët të klasave tjera. Përndryshe, domthonë disa probleme që i kemi pas, për shembull me ndryshimin publik, nuk kemi pas kontrat me kompanitë që të imbikqyrin ndryshimin publik. Ato i kemi regullu edhe tash kanë fillu, domthonë është fillu me regullimin e ndryshimit publik në shumë lagje të Prizrenit. Përndryshe edhe një projekt që filloi para dy dite, ka që është pastrimi deponive ilegale me ardhin e pranverës, edhe përshijet një dëm që shkaktu sidomos nga operatorët ekonomik me materi inerte duke kryu deponi ilegale në për shumë vende të komunës. Edhe qendra për me aftësi të kuizuar, dhe me thonë qendra për këto pjesë po, të ato, po, fakt, harova ato. Komunat Prizrenit tash është bërë ndër komunat e rolla që e ka qendrën rezidenciale për persona me aftësi të kuizuara me ngjesin e zhvillim mendor. Edhe qendra rezidenciale është një qendër ku do të jenë persona të cilët nuk kanë përkujdesje familjare, edhe qoftë brenda ditës, nëse domethënë si për shembull një familje e ka një person me aftësi të kuizuara, s'ka po janë duke punu edhe s'kanë ku me lënë gjatë ditës, mund me prua të edhe me lënë edhe pasaj. Nuk hanë edhe për personat tjetë, po, edhe të vjetë edhe qëndrim tërditore po, dhe... Po, edhe është edhe rezidencial që personat se të kanë, nuk kanë hiqë përkujdesin, do t'jena aty. Edhe është një qendër moderne, është me staff të rekrutuar, staffi është trajnu në për trajnimet të ndryshme si duhet përkujdeset për këto persona edhe kjo. Përndryshe dje edhe u votua edhe një projekt shumë i rëndësishëm për komunën e Prizrenit, që është projekti për eficiencë të energjisë me Bankën Evropiane për zhvillim dhe rindërtim. Edhe ky projekt është shumë i rëndësishëm nga se do të intervenohet në 100 objekte publike, nga shkollat, qendrat e mjekësisë familjare dhe deri te objekte të tjera.
me projektet të eficiencës energjisë, ku me këto ne do të kemi diku kursime rreth 278.000 euro në vit. Edhe me këto parat e kursuara do ta paguajmë kështim në kredisë. Okay, shumë mirë. Po. Shumë mirë, kryetar. Edhe një shpallje fundit e DPMS sot e pash, më duket që ishit edhe pjesë një konference për media, më duket. Po. Edhe rreth asaj nëse bën një risi ose po. Të tregoni rreth atij aktiviteti, rreth atij rreth asaj shpallje. Po, ju e dini, komuna e Prizrenit është njëra ndër komunat, që nuk ka shumë që paguan shërbimet, ose ofrojmë shërbimet e varimit për qytetarët e komunës Prizrenit, po posë kësaj, ma përpara është bërë vetëm pastrimi i varezave qëndrore në qytet, po me këtë marveshje të re, dhe në të bëjmë pastrimin edhe të varezave në për të gjitha 74 qatrat e komunës Prizrenit. Edhe vitin e kalume e kemi bërë, po ato e kemi bërë në baza vullnetare, dhe me aksione vullnetare. E, por tash kema kontratën me ekoregionin, që ne do të paguim ekoregionin që ta kryen edhe këtë shërbim. Për ndryshe, shumica e qytetarëve janë shumë kënaqur me këtë marrëveshje që e kemi për shërbimet e varimit, kësë shumë raste qytetarët kur e kanë këto në familje raste të tilla, të vdekjeve, jo vetëm që është problemi i organizimit, por është edhe problemi i pagesës për shërbimet e ndryshme. Dhe tani komuna e organizon të gjitha, domethënë qytetarët telefonojnë bashkinë e tyre fetare, domethënë bashkinë Islam ose bashkinë tjera, edhe pastaj drejtoria për punë dhe miqësinë sociale ka shpallur edhe thirrjen për ndërtimin e shtëpive. Po. Deri me muajin e ardhshëm, edhe për këtë domethënë sa familje do të kenë mundësi të përfitojnë nga kjo. Ne zakonisht kemi nga 30 për ndërtimin e shtëpive, por pastaj kemi edhe për mermetim, edhe për kulme. Edhe në atë aspekt sepse herën e kaluar e ka hap thirrjen në bashkëpunim me Halil Kastratin apo për me jetimat e Ballkanit, tani më duket që e ka hap thirrjen në kuadër të drejtorisë së vet. Jo, ne si komunë që nga fillimi, domethënë deri më tash them, si komunë në 3 vitet e fundit ne kemi ndihmuar 420 familje me rregullimin e shtëpive, tërësisht me qesa ndor, dikur 50 apo 60 me në shoqatën e jetimëve të Ballkanit, ku është bërë bashkëfinancimin. Dhe sa pjesa tjetër, mbi 350, është bërë me fondet e komunës, po këtu e kemi restaurimin e kulmeve, renovimin e pjesëve të ndryshme të shtëpisë, edhe ndërtimin e shtëpisë, domthonë deri tek, si më thon, karajapi që thonë me ato rregullimet e mbrojtshme, ndërsa pjesa tjetër me të familjes me. Thonë gjithmonë këto familjet kanë përfituar sipas kritereve që i kanë plotësuar. A do të ketë domethënë edhe pak si një masë afirmative edhe për komunitetin, me që kur të hyjmë kritere mund të jemi të barabartë, por apo a do të monitorohet apo do të kujdeset edhe për numrin e komuniteteve që nga këto përfitime, nga këto shërbime të përfitojnë edhe një numër i caktuar i komuniteteve që mos ngelemi pa përfituar një familje ose dy familje, po të ketë një numër më të sakt për i komuniteteve që mund të përfitojnë. Unë një çështje që kem pas problem, domthonë në fillim është se në vitin e parë kemi pas pak aplikime nga komuniteti rom Ashkali dhe Egjiptas. Prandaj kam kërkuar që kjo të bëhet kampanjë brenda komuniteteve me shpjegu çështë me apliku, edhe nëse ka probleme me aplikim, me ndihmu atyre me apliku. Domthonë çush cila dokumenta vijnë, çka duhet me plotësu, që me apliku për me përfituar nga projektet e komunës. Një problem që kemi vërejtë, si për shembull për ndërtimin e shtëpive, duhet toka të jetë në emër të tij. Se ne nuk mund të ndërtojmë shtëpinë në tokën e dikujt tjetër, se pastaj mundet me e marrë. Po, vetëm ideja është që prej 50 përfituesve të ketë një numër i sakt, 5 përfitues të jenë të komunitetit. Atë kështu e mendova si masë afirmative, sepse janë këto probleme që mund të shfaqen pastaj. Po, jo, vetëm të shpjegoj, domethënë nga këto 420, dikur rreth 140 apo 150 kemi kanalizuar nëpërmjet zyrës për komunitete dhe këtim. Edhe aty, domethënë po këtu kanë qenë më shumë restaurime, edhe rregullime të kulmeve, në anën tjetër edhe tek drejtoria e miqenjes. Edhe aty ka kemi një po çast, po çast si vet me rëndësi është që momentalisht kemi një interesim shumë të madh edhe nga komunitetet, sidomos komuniteti Roma Shkali Egjiptas, komunitetet ku faktikisht drejtoria punon në mënyrë intensive me ta që me pas aplikime të suksesshme. Ne kemi kritere të cilët janë me ministri edhe janë në bazë të ligjit për shërbimet sociale. Edhe shpresoj që do të kemi numër edhe më të madh se sa përqindja. Meqenëse edhe këtu e përmendëm pak a shumë bashkëpunim, por edhe është një pyetje apo çështë të enkas për bashkëpunimin tuaj me pjesëtarët e komiteteve Roma Shkali dhe Egjiptian në komunën e Prizrenit.
E di që jeni bashkëpunus, por në çfarë mënyre ju e kultivoni këtë bashkëpunim dhe sa merrni pjesë në aktivitetet që organizojnë këto komitete dhe si sa i mbështesni aktivitetet që organizojnë këto komitete? Po. Ne jo vetëm në domon të gjitha drejtorit unë kam kërkuar që për çdo projekt kur e bëjnë, ne ta analizojnë impaktin ose përfshirjen e komuniteteve në të gjitha projektet. Domthon pa marrë parasysh a është rruga, është kanalizim kështu. Domthon sa përfitojnë edhe komunitete të ndryshme, domthon po në përgjithësi, domthon jo vetëm Roma Shkali, po edhe Bosnjak, edhe Turk, edhe të gjithë. Edhe me pas një farë indikatori se si po shpërndahet buxheti i komunës kështu. Në anën tjetër me organizatat e shoqërisë civile, unë kam një bashkëpunim shumë të mirë dhe mundona me marr pjesë në të gjitha aktivitetet që më thirrin. Po normal për shkak të konfuzimeve dhe kohore, na po mungojnë në do aktivitete. Në aspektin e kësaj, edhe me zyrën për komunitete, si tash jemi duke mundu specifikisht në zhvillu disa projekte të cilët do të kenë impakt tek komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Po përndryshe, unë me të vërtet jam i kënaqur me komunitetin në Prizren, nga se janë shumë të integruar, ka shumë aktivitete, kemi aktivitetet përbashkëta edhe nga projektet të cilët, si për shembull, kemi pas me subvencione nga Drejtoria e Kulturës dhe Ministrisë së Sportit, kemi shumë kërkesa edhe nëse krahasojmë, normal, Prizreni është qendra për komunitetet në Kosovë, ku faktikisht kemi një, si më thonë, bashkëjetesë edhe bashkëveprim në komunën tonë. Edhe në atë aspekt mendoj që mbështetja duhet edhe më shumë të rritet edhe të shikojmë, po edhe tek ne nuk ka nevojë edhe për diskriminim pozitiv të themi, pse ashtu projektet të cilët vinë nga organizatat e komuniteteve janë shumë kualitative edhe me të vërtet përfitojnë. Normal, buxheti i komunës është i limituar, ne vitin e kaluar patëm rritë këto, tash si vjet do të arrisim edhe më shumë. Që me mujtë me bosa më shumë projekte të përbashkëta me të gjitha organizatat. Ju tregova edhe në bisedë dhe një kërkesë edhe nga studia dhe vaj për javën Rome, që është data 8 prillit, është dita ndërkombëtare e Komitetit Rome, ndaj edhe në bashkëpunim me organizatat e tjera kemi dorëzuar një kërkesë tek Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, që me anë të asaj kërkesës do të realizojmë disa aktivitete për të manifestuar këtë ditë tonë. Shpresoj që do të na shtyheni pak a shumë, do të na mbështesni në këtë kërkesë, por edhe të merrni pjesë në aktivitetet ku do t'i realizojmë së bashku me organizata tjera. Po në gjithmonë nga momenti që kam qenë kryetar, po edhe para asaj kam marr pjesë në shumë aktivitete që janë organizuar për nga ana e komitetit të Rom për ditët ose javën Rome. Edhe dita ndërkombëtare është 7 prillit, kundërse, edhe me siguri do të kemi 8 fakt kjo këtë forë. 8 prillit, po na festën e bëjmë me 7 ndo një herë, adin kështu me 10 ndo një. Edhe me siguri do të jemë pjesë e atyre, aktiviteteve, edhe normal drejtorit të saktuara do të kenë edhe mbështetjen për organizimet që të bëtë ndodhen. Faleminderit kryetar. Edhe herën e kaluar më kujtohet që ju kemi bërë përmes kësaj studioje një pyetje, por fatkeqësisht tani duhet ta shtrojmë këtë pyetje për përqindjen e ulët të komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptas në tregun e punës, në tregun publik të punës, konkretisht në institucionet lokale, sepse kemi një 10% së bashku edhe me komunitetet tjera, por jemi dëshmitar që 10% shumë herë nuk po respektohet, apo kemi vajza të komitetit të Roma, Shkali dhe Egjiptian që kanë përfunduar infermierin, qoftë në shkollë të mesme apo edhe në kemi edhe fakultetin që e kanë përfunduar edhe nuk po e gjejnë veten në tregun e punës. Për shkaqe të ndryshme mos të them tash, po a do të punoni edhe në ngritjen e kësaj këtij numri të them. Në kështu realisht themi sipas ligjit për shërbim publik momentalisht. Normal kemi ligje të cilat kërkojnë 1% të punëtorëve, po ne si komunë, së përshamë administratë komunale, jemi mbi përqinjen e kërkuar me liqë. Normal, mbrënda kësa e unë nuk jam i kënaqur me numrin punëtorëve nga komuniteti Rom, Ashkali, Egjiptas, por në do raste, ne duhet
domthonë nuk mund të bëjmë diskriminimin edhe me nda domthonë pozitat në bazë të komuniteteve, se për shembull edhe për mjekësi, edhe për disa fusha tjera bën konkurse që janë përgjithësi për të gjithë. Normal çdo komunitet mund të më kërkojë në gjuhën e tyre nëse ka problem për testin, domthonë në gjuhën shqipe mund të kërkohet në gjuhë tjera zyrtore që më pas testin. Po unë inkurajoj të gjithë qytetarët në këtë rast pa marrë parasysh domthonë komunitetin që të aplikojnë, nga se jemi duke munduar që të gjitha proceset të janë sa më drejta dhe më të mirë mu punësu në institucionet shtetërore, edhe jam i sigur që edhe të komuniteti Rom kemi edhe infermier, edhe mjek, edhe profesionet tjera të cilët me siguri domthonë me aftësitë tyre fitojnë pa marrë parasysh s'ka nuk kam pas nevojë edhe me pas kufar si më thonë diskriminimi. A mendoni se njëri ndër faktorët e zgjidhjes së këtij problemi mund të jetë edhe përfaqësimi në nivel lokal, sepse kanë një kohë të gjatë që komunitetet ose të them komuniteti Rom, por edhe komunitetet e tjera, ashkali ose egjiptiane nuk kanë përfaqësues në asamblen komunale, ndoshta presioni ose monitorimi i thirrjeve të tjera, i shpalljeve të tjera, i kandidatëve apo i pranimeve të personelit qoftë në shëndetësi apo edhe në pjesë tjera, në institucione tjera, mund të vëzhgohet më mirë. Shka, do më në njësa në në dje, ose par dje, pa ta në takim, si përshamu me forcat të sigurisë Kosovës, dhe kërkova që kur FSK-ja, si përshamu, kur i bënë njëftimet për konkurs, në të dërgojnë edhe në faqin e komunës prezidentit edhe na të publikojmë ato që mënyrë me rritë numrin e kandidatëve për forcat e sigurisë Kosovës nga komunitetet, nga se një pjesë bukur e madhe komunitetet e jeton në Prizren. Po njëjtë, si për shembull edhe për fusha të tjera, edhe për polici, edhe për mendoj që ne duhet të punojmë më shumë që komunitetet të aplikojnë. Se edhe njëra prej pikave është që ata nuk po aplikojnë, domthonë në shumë fusha. Tek përkërëm vetëm një gjithë të temë, unë me vërtet edhe në administratë komunale ne kemi shumë ma shumë nevoj për ma shumë punëtor, se si përshamo Prishtinë e ka 680, ne kemi 340 shërbis civil në komunën e Prizrenit. Dhe më në populatë është 20.000 banor ma pak në aspekt në statistikave nga Agencia Statistikave, edhe ne duhet në shumë fusha neve në avinë më shumë punëtor, si përshamo në fushën e legalizimit, në fushën e tek zjarë fiksa, tek qëndrat e mjekësisë familjore. Por, edhe do të kemi aplikime, për në të një kohë, unë do të sigurohem që gjithë procesi të jetë sama i drejtë. Nëse ka pa drejtësi në ndonjë gjë, kam kërku shumë herë që drejtë për drejtë në të kontaktojë. A keni biseduar me ndonjë parti nga komunitetet që në zgjedhjet e ardhshme të kandidohet në ndonjë asamblejës ose të jetë edhe pjesë direkte e qeverisë tuaj? Unë mendoj që tash kam një kritik në aspektin e saj se edhe tek të gjitha komunitetet, domethënë sinonos komunitete Rom në Prizren është shumë i shpërndar në parti. Domethënë duhet a keni pas bashkëpunim gjatë këtyre 4 viteve me partit po ose partinë në pushtet që ka qenë po, në pozitë. Si për shembull unë kam pas kontakte drejt për drejta me të gjithë përfaqësuesit edhe me deputetin e komunitetit Rom, po edhe komuniteteve tjera për projekte të ndryshme edhe në prezencë. Për shembull, vitin e kaluar gjatë pandemisë kemi shpërndar bashkërisht pako emergjente. Edhe brenda shpërndarjes pako emergjente kemi pas një përqindje shumë të madhe, sidomos tek komunitetet Rom bashkërisht. Ku me vërtet ka pas nevojë, edhe ka qenë gjendje ekonomike shumë e keqe, po vazhdojmë, edhe si vjet do të vazhdojmë. Edhe nga organizata ndërkombëtare, si për shembull me Qeverit, me Katar Qeveri, kemi pas drejt për drejt vetëm për 200 familje rome jemi dakordu, si për shembull. Po, mendoj që, si për shembull, për asamblen komunale të Prizrenit duhet me pas edhe një përfaqësues rom, nga përqindja e popullatës besoj që kishin zer minimum një përfaqësues, po aty mendoj që duhen me u dakordu me pas unitet, se kur shpërndahen votat në 2-3 parti, atë pastaj po hupin. Ndoshta interesimi atyre nuk ka qenë direkt, po interesimi juaj ndoshta mund të ndryshojë pak a shumë edhe nëse bashkëpunoni me ndonjë parti që interesat e juaja janë të përbashkëta gjithmonë edhe po. Mendoj që në pikat e juaj. Unë mendoj që përfaqësuesit domethënë nga Prizreni që kanë qenë janë përfaqësues legjitim të komunitetit, edhe me një aspekti
me të vërtet ka ndikuar që komunitetet Rom, Mashkali dhe Egjiptas të integruan në të gjitha proceset edhe kanë kontribuar edhe në shtetëformimin e Kosovës, në më në shumë proceset të nëzishme për Kosovë. Prandaj, shpresoj që unë gjithmonë kam pas marrëdhënie shumë të mira me të gjithë. Së fundi edhe po më vjen mirë që edhe zoti Erxhan Galushi u bë deputet në parlamentin e Kosovës, mendoj që kam përfaqësuar shumë mirë, domethënë edhe interesat, po edhe kam kontribuar zhvillimeve të Kosovë. Kam pas kontakte me to edhe më herët ku ka qenë zëvendës ministër për projekte të ndryshme, po edhe besoj që do të vazhdojmë. Shpresoj që edhe në nivel qendror, po edhe në nivel lokal do të keni bashkëpunime dhe po. Këtë problemin e asambleistit ta po. ta sqetëm. Po. Kryetar, fal bashkëpunimit apo edhe emisionit paraprak që kemi pasur në këtë radio, kemi diskutuar edhe për çështjen e gjuhës rome, për çështjen e mësimit fakultativ të gjuhës rome, ku në bashkëpunim me juve kemi arritur rezultatin final, ku është punësuar vitin e kaluar një mësim dhënëse e mësimit fakultativ të gjuhës rome. Por pyetja e radhës, domethënë kjo pyetje është, a mendoni se duhet akoma të mbështetet, qoftë me materiale didaktike apo plane të mira, jo se për fëmijët që të nxitet, që të rritet edhe numri i fëmijëve që marrin pjesë në mësimin fakultativ të gjuhës rome? Unë mendoj që fëmijët në përshkolla duhet të jenë të ndihen të kyçur edhe të sigurt. Një nga pyetjet është, nëse mësojnë gjuhën e tyre në shkollë, ata do të integrohen më mirë dhe do të jenë pjesë, do të vendosen edhe për vetë. Po. Se çështja është, nëse ti donon si më thon, kupton që jepet rëndësi për ty, atë je pjesë e rëndësishme shoqërisë. Edhe fuqizohesh për me kontribu në shoqëri. Prandaj mendoj që projektet të tilla do të vazhdojmë. Tash për shembull, ne në platformën që kemi bërë për online mësim, ne kemi bërë për gjuhën bosnjake dhe turke për krejt Kosovën, po në gjuhën shqipe kemi bërë vetëm për prezencën, nga sa për Kosovë nuk kemi. Dhe këtu po mendoj që ndoshta një pjesë të fond, domthonë punës mina më bë, edhe domthonë me pas edhe mësime online, të cilat e kemi në me shtinë në platformët që kemi për nxënësit e shkollave fillore në komunën e Prizrenit. Edhe këto pa ta diskutuar në fundit me drejtoreshën, domthonë sidomos gjuhën rome, që domthonë edhe shkrim, lezim e kështu më rrath. Edhe pse jo me vazhdo dhe këtë njërë. Faleminderit. Cilat janë, tash pasi folim edhe për gjuhën rome, për syrtarizimin e gjuhës rome në komunën e Prizrenit është një sfidë që ndoshta po përballemi edhe ne si organizata e qeveritare, edhe ju si kryetar një komune me ministrin përkatëse ose relevante, çfarë hapa duhet të vazhdojmë derisa të gjuarohemi të njëjtë zyrtarisht në komunën e Prizrenit? Unë kështu edhe më përpara për ta diskutuar disa probleme që këtu, njëna nga to është pikrisht sigurimi i njerëzve të cilët kanë punuar në përkthime, edhe për këntore. Në moment tërish në edhe për gjënë bosnjake dhe turke kemi nga një përkthys. Realisht në avyn minimum 3 përkthys përshka këtë numri të vendimeve që minimum. Pyetja është, po, kështu keni thënë edhe herën e kaluar, pyetja është qëfar në rekomandoni ju si kryetari një komune, qëka të bëjmë ne si organizata, me këtë bashkëpunojmë, parti tani tash e kemi një parti qoftë Erxhani, qoftë dikush tjetër, me ata të bashkëpunojmë që edhe të ngrisim zërin edhe në nivelin qendror. Edhe kjo çështje domethënë të zgjidhet nga ata, domethënë është edhe për lehtësimin tuaj, besoj. Po. Kështu, ndoshta me komitetin për komunitetin ne mund të takohemi edhe me diskutuar të gjitha problemet, po në të njëjtin kohë jam për ato që kur fillojmë diçka me apo prej fillimit mirë, edhe mos më pas probleme pastaj në implementimin e asaj, se vendime shumë po mira, ndoshta pastaj nuk po implementohen. Nuk po implementohen, po ka probleme shumë të mëdha. Po, edhe në atë aspekt normal, tash në mëna me vazhdu me kalu në asamble ose qëtësirat janë ato procedurat për zyrtarizim, po pa e marë, se përshamull, kodet minimum 2 apo 3 kodet, tash neve në vinë edhe bosnjakisht, edhe turqisht, po edhe sërbisht, si mas ligjit duhet me pas përkthys. Edhe mi marë kodet që këtoj, pas të e me vazhdu, po në zakonisht, tash përshamull edhe për qëllën që e kemi në Prizren,
30 kohë nuk na kalon, kemi pas shumë probleme, ende kemi probleme, jemi duke mundu me gjithë zgjidhjen se si me i punësu njerëzit që janë aty, që me fillu qëllja nga se ndërtimin e kretë kena kry, po përshka këtë mungesë së kohë dhe s'po mujmë me hapë qëllë. Jemi gati në fund, cilat janë prioritetet ose pikat që akoma nuk janë realizuar nga zotimet e juaja, se 50 e ma shumë pëse 50% të zotimeve i kenë realizuar. Po, ndoshta jo kam betur dhe një pjesë këtë ku në këtë vit besoj që do t'i arrini, edhe cili është fokusi i juaj për t'i zhjellë disa problematika që janë më prioritare në komunën e Prizrenit. Folim për këtë vit, më thonë. Në kështu, një nga kaqen e fundit edhe kjo që diskutum qëllët, kanë met, domethënë, dy i kemi ndërtu, i kemi furnizu, po ende s'kemi mujtë me funksionalizu. Dy tjerat janë të ndërtu, janë në ndërtim të sipër, unë e kam thonë minimum 4 qëllëve, faktikisht spodija do të mbrim dhe një shtator mi funksionalizu, nëse ndërtesat do t'jen gati. Në anën tjetër, lidhur me, domethënë, punë të cilët kanë metë, për parkingje në kemi kryu disa vend parkingje të reja, po në disa vende në kanë bloku. Si për shembull tek Benafi, që është këtu poshtë, ne kemi fillu projektin për regullimin e parkut edhe parkingut për vetura, që domethënë qytetarët që vinë nga kjo anë, mund me parku aty edhe pastaj me shku, se në qendër të qytetit ka probleme me parking. Dini mbrapa shtëpisë bardhë kemi kryu një parking dikur atë 130 vende, po edhe i kemi liru ato parkinget të cilët kanë qenë prej organizatave të ndryshme, ku komuna nuk ka përfitu kurzho, edhe i kemi liru, tash janë të lira për qytetarë. Po si thashtë e Benafe, i momentin që kemi fillu investimin, ka arra dhe një vendimi gjykatës për një mas përkohshme për këtë pretendimeve pronësore aty, edhe pse si mas dokumentacionet, unë jam i sigur që është e komunës ajo, aty po ka malverzime, po kërkohet që mu tjetërsu prona publike, që ka ndodhë në shumë vendet ndryshme, Prizrenit, po nuk do ta lejmë ato. Edhe të është për shembull në këtë çështjen e parkingjeve do të mundona me përfundu deri në fund, po minimum me ato që kemi kriju, ne kishim bërë dikur 400-500 parkingje të reja në qytet edhe me Benafin. Po sidoqoftë për pjesën e tjetër të qytetit jemi duke punuar që pagesat për parkingje me qenë me SMS, me online, domethënë në momentin që parkon në pronën qytetit afër në Shadevan, si për shembull ajo rruga që shkon për ballë administratës që është ku janë parkingjet, të paguhet me SMS, se momentalisht për shembull masi është pa pagesë, një qytetar pelen veturën, s'pe e një javë edhe po bllokohet. E kështu kur bëhet me një pagesë normale, do të kemi më shumë çarkullim edhe më shumë vende për parking. Edhe jemi duke finalizu këto, mesoj që do të realizojmë shumë shpejt. Zona ekonomike, i kemi regullu të gjithë zonën ekonomike, ka me qenë zona ekonomike më e madhe në Kosovë, 84 hektarë, po aty që 3 vite, disa parcela që janë të agjensisë privatizimit të Kosovës, nuk po kalojnë në pronën e komunës Prizrenit. Momentin që ato kalojnë në pronën e komunës Prizrenit, ne shpallin zonë ekonomike, edhe mund të them lirisht që deri më tash ne kemi dikurat 22 aplikimet për fabrikat ndryshme, prodhimtari, shtu bizneset që të minë njerë kanë me fillu investimin aty. Tek parku inovacionit e trejnimeve, vitin e kalu me patëm funksionalizu, kemi pas 60 aplikime për investime, dikurat 20 kanë kaluar, se hinë në atë kategorinë e inovacionit e trejnimeve, edhe ajo është së bashku me Gizin Gjerman edhe me ministrin e dy ministrit caktuarat të Kosovës, edhe marveshet nëshkruan në fillim të prillit ose ndoshta jo në ashme, edhe pastaj fillojnë investimet edhe aty. Ka domethënë kompanitë të cilët janë ndërkombëtare, të cilët kanë me investu, besoj që shumë Prizrenin do kemi bën mirë që kemi shpallë pak inovacionet të trajnimeve. Ka edhe projekte tjera të cilat do të tash s'po vinë. Po deri në fund të mandatit mendoj që 95% vetëm dy premtimeve të spithon cilat s'ka më shumë të realizu, ndërsa nga 49 premtime të tjera 47 besoj që së paku si për shembull çerdhët ndoshta s'ka më qenë 4 funksionale, po 4 ndërtesa të çerdhëve kemi pas krejt. Dy me siguri kanë me qenë funksionale, dy s'po di a do të jemi në gatshëm me marrë kodet edhe me fillu punën.
Bëkshëm. A shpresoj që edhe bashkëpunimi juaj tani me qeverinë e re kur do të formohet do ta fuqizojnë domethënë edhe impaktin e juaj si qeveri, po edhe ashtu edhe me bashkëpunimin me anëtarët e komiteteve ose me partitë se të kanë qenë përfitues. Kryetari, ju falenderojmë, jemi në fund të emisionit, ju falenderoj që keni marrë pjesë, tani një mesazh përfundimtar qoftë për neve, por qoftë edhe për dëgjuesit tanë. Po. Unë mos e fillum edhe me Covidin, unë vetëm kam një apel që thotë edhe ju, shumë qytetarë janë relaksuar shumë, edhe unë në fund u pata relaksuar, por pastaj smua prej Covid, mas një viti aktivitet gjatë pandemisë. Po vetëm du me theksu që nuk ish lehtë, me vërtet unë isha me fatë që nuk më shkojnë në mushkni, po nuk është edhe si gripi, që shpëthojnë, varësisht prej personet po ka problemet të ndryshme. Kemi hupë një numër shumë të madh të qytetarëve, sidomos ata pak në më mosh janë shumë të rrezikum. Prandaj duhet me i respektu masat që po kërkohen, domethënë maska, higjiena, distanca kështu. Po në të njëjtin kohë, në anën tjetër për komunën, unë ju siguroj që ne çdo gjë po mundohemi më sa më transparente, sa më shumë qytetarë me apliku, edhe prej atyne që aplikojnë, ata që kanë më shumë të nevojë me përfitu. Do në qërdo projekti që e kemi si komunë. Edhe vetëm këto përdu me siguru se një ta shumë ankesa, po ka shumë ankesa nga si ka shumë aplikime. Do në më përpara, si përshamo, unë e përshikova 2017, janë, po tam, ndoshta nuk lidhe që shumë, për mbujtësi, janë nën 40 lopë shumë shtore, 40 aplikime ka pas. Vitin e kaluar ka pas mbi 200 aplikime për 90 lopë. Do në që përdu me thonë është që qytetarë kanë kuptu që nëse i plotëson kriteret, fiton, gjithçka është transparente, gjithçka është mirë, edhe unë normal, gjithmonë do të kemi edhe komisionet për ankesa me shqyrtu ku janë nëse ka pas probleme e kështu më rallë, po unë e ju siguroj që në momentin që vëllon nëse kryetar e shodë diçka që ka qenë gabim, do të intervenoj edhe do të mundona me regullu. Prandaj i ftoj të gjithë qytetarë që me ditë që kjo është komuna e tyne, edhe ata dëmdon me unit lirëshëm që nëse kanë ankesa, kërkesa, me shku drejt për drejt, ne kemi kryu edhe të qendra për shërbimet integruara, kemi edhe një vend ku mund të jepen ankesa drejt për drejt, ose në formë shkrume ose kështu, po edhe në website-in e komunës është një mjeli që më vjen mund drejt për drejt, ku shkruen aty, edhe më vjen drejt për drejt një mjeli nga anaj qytetarve, për çështje të ndryshme, edhe kur e shohim me vërtet që ka një çështje, thirri drejtorin edhe mundohemi me adresu. Po ka edhe raste që nuk kanë, po edhe një herë përdu me teksu që çdo qytetar i Prizrenit, pa marrë parasysh se kush, domethënë për mua janë të gjithë qytetarë Prizrenit edhe të barabartë, edhe duhet me ndit që edhe unë jam kryetari të gjithëve, prandaj duhet të jenë të lirë, edhe me marrë pjesë në proces, edhe me kërku, domethënë përgjegjësi, po edhe në të njëjtin kohë edhe me qenë përgjegjshëm për ambientin që jetojmë, domethënë. Dje kemi pas disa raste, do shta e zgjata pak si shumë fund, po disa raste ku ne, si përshamu, fillun me pastru këto deponit ilegale, aty pa të takoni qytetarë. Thash, jo, më bëni, masi që shkoni ju, prap kanë marrë me dërlë, do më dojnë bërlog me kamion, thash, atër ti duesh me fotografu edhe me dërgë komunës, edhe ne mbash me policin, ja shkrym dënimin. Tha jo, thash jo, ti s'ki nevoj me qitë emrin bi emrin, po vetëm fotografoj edhe dërgoj e komunës, si kemi një website, edhe na pasaj i shkrujmë nëse shien plakat e veturës ose kamionit, shkrujmë dënimin e kena boj edhe maherët, po du me kuptu që kjo është vendi qyteti jonë, qoti jonë, komuna jonë, edhe ne të gjithë du me punu bashkë që me qenë vend sa më mirë për me jetu të gjithë. Falënderi shumë, kryetara dhe njerë që ishit pjesë e emisionit tonë. Kam le të respektu në shumë namë, në alam për agora marë emisia, ku këtë stojë je, këtë emisia ku ja implementingjola, ja se realizingjola në kuadre projektes, ku ku ajto pikodendo këtë arro British Council, ta kargjola e komitetjengo Roma Shkalijet e Gjipqajnë, alengo involvipea në lokalune politike e Prizrenovska komunake, mancar sarë misafirja në studio, sine o profesor doktor Mitojera Skuka, shëruna e Prizrenovska komunako. Oven sa steso sine a mencar, peshuni pe. Gjolla kota Britania ki ambasada e Selja ani Prishtina, taj implementin gjolla kota na guvernjuni organizacija Durmish Aslano, taj radio Romano Avas.